Pisara të përshëndes edhe një herë. Atëre, kur ti dakord, kur të... Dakord, po, Sara më dëgjon. Atëre, Sara, je drejt për drejt, edhe një herë një përshkrim të situatës aktualisht. Përshëndetje sërish, ajo çfarë në fakt të doja të nënvizoja lidhur me situatën e ndodhur ditën e sotme, ku pikërisht pallati i cili ndodhet pas krave të mirë shpërfshir, ka pasur vazhdimisht informacione jo shumë të sakta me mënyrën apo shkakun më sakt të vatrës së aktivizuar ditën e sotme. Ajo çfarë kemi arritur të mësojmë vetëm pak minuta më parë, bëhet me dije se vatra e zjarrit si fillim është aktivizuar në katin e dytë nga ana tjetër e pallatit, jo nga ana në cilën jeni duke parë në këtë moment në pamje të drejtë për drejta, të cilat jemi nga vendi i ngjarjes ku është aktivizuar dhe kjo vatër zjarri me zitën e sotme në rrugën Salip Butka, pra rrethorës 14:20, pra ka qenë kati i dytë i pallatit, nga ana tjetër e pallatit dhe pikërisht flakët janë përhapur më pas nga fasada e këtij pallati duke arritur deri në katin e fundit të pallatit. Pavarësisht se më herët ka qenë policia e shtetit e cila policia e Tiranës ndjes e cila ka bërë me dije se zjarri kishte rënë në balkonin e një banese në katin e fundit të një pallati, theksoi duke nisur dhe nga natyra e kësaj vatre zjarri e cila është aktivizuar ditën e sotme, informacioni ka qenë konfuz mbi shkakun me cilin ku është edhe aktivizuar kjo vatër zjarri. Sa i përket pamjes Sara, lutem edhe një herë Sara, që ta kuptojmë qartë. Ishte edhe ne i tillu shfaqje dhe Shefi shërbimeve të zjarfikësve të Tiranës, pra ende nuk është e qartë, por nga ajo çfarë është zbuluar orë pasore, edhe një herë në katin e dytë, katin e dytë të këtij pallati, pasi efektivët e po, pikërisht pasi efektivët e zjarfikësve kanë bërë të mundur që të futen në ambientet e brendshme të këtij pallati, është konstatuar se vatra e zjarrit është aktivizuar në katin e dytë të këtij pallati dhe pikërisht përmes materialit të kësaj të fasadës së jashtme, pra polisterolit, vatra e zjarrit është më pas të shpërndarë edhe në pjesën e lartë, pjesën e sipërme të pallatit, duke arritur deri në katin e fundit. Sara, sigurisht kjo mbetet edhe për tu saktësuar më vonë, po si shpjegohet që flakët atje u panë në balkonin e fundit, në katin e fundit të këtij pallati? Në fakt ajo çfarë do doja të theksoja, sepse mbetet më pas grupi hetimor për dalë me një rezultat lidhur me këtë shkak të këtij zjarri, pasi ka qenë e paqartë që në nisje të zjarrit edhe më pas edhe deri në këtë moment që ne flasim, paktën tashmë pasi efektivet e shërbimit zjarfikës janë futur në ambientet e brendshme, duket se kanë konstatuar se zjarri si fillim është aktivizuar në katin e dytë dhe në pjesën anësore të pallatit, më pas zjarri ka shkuar në drejtim të katit të fundit ku pikërisht edhe materiali me cilin në fakt është edhe fasada jashtë me polisteroli ka bërë që flakët të përhapen aq shpejt saq edhe ne kemi ndjekur në kohë reale ditën e sotme një vatër zjarri aktivizuar rreth orës 14:20 minuta ku përballja efektiveve të zjarfikësve me zjarrin ka qenë të paktën për rreth 3 orë ku më pas është dashur që të bëhet neutralizimi. Ende vijojnë të jenë të pranishëm efektiv të zjarfikësve në ambientet e këtij pallati ku janë duke monitoruar çdo gjë lidhur edhe me shuarjen totale të flakëve. Ka ende makinë zjarfikëse në vendngjarje dhe zjarfikës Sara? Ende vijojnë të jenë makinat zjarfikësve, janë të paktën janë disa makina të shërbimit zjarfikës të cilët të ndodhen në ambientet në zonë pikërisht të pranë këtij pallati, po ashtu vijojnë të jenë forca të shumta të zjarfikësve dhe efektiv të policisë të cilët janë duke monitoruar gjithçka lidhur me këtë vatër aktive të zjarrit e cila ditën sot me ka përfshirë edhe këtë pallat. Të pranishëm tashmë janë edhe banorët e këtij pallati ku në fakt e kemi pasur të vështirë të kemi edhe një komunikim me ta pasi kanë refuzuar të
kenë edhe një prononcim për mediat, duke u nisur ndoshta edhe për vetë faktin, gjendjen emocionale apo gjithçka tjetër pavarësisht asaj çfarë kishte ndodhur. Ndërkohë nga ana tjetër ai çfarë vlen të theksohet ose të paktën apartamenti i katit të 5 mësohet që është përfshirë komplet nga flakët duke pasur një dëm të konsiderueshëm, ndërsa sa i përket kateve të tjera mësohet se është djegur vetëm fasada e jashtme. Këto janë ajo çfarë kemi arritur të mësojmë, mbetet për të parë në vijim pasi të kryen të gjitha verifikimet e mundshme për të kuptuar edhe sa është dëmi i këtij zjarri të regjistruar ditën e sotme. Gjithashtu ka një perimetër sigurie i cili banor të këtij pallati. Pikërisht banorët që ju shikonin, personat të cilët ju shikonin në këto momente janë edhe banorët e këtij pallati, të cilët janë afruar tashmë pran pallatit, pavarësisht se kemi një perimetër sigurie ku nuk lejohen ende deri në momentin që të kryen të gjitha verifikimet nga ana e punonjësve të zjarfikësve, po ashtu edhe efektivet e policisë, të cilët janë duke monitoruar zonën në mënyrë që të mos ketë asnjë lloj problematike në vijim për të siguruar më pas që të mos kemi reaktivizim të një tjetër vatre të zjarrit, pasi ditën e sotme ka konstatuar se teksa dukej se vatrat e zjarrit ishin drejt neutralizimit, në disa raste ka rezultuar që ka pasur edhe reaktivizim të këtyre vatrave të zjarrit. Pra ka ishte është një pallat 10 katësh në zonën e ish parku të autobusve, i cili është përfshirë nga flakët pikërisht mes ditën e sotme. Janë dashur rreth 3 orë që efektivet e shërbimit zjarfikës të punojnë për të bërë të mundur edhe shuarjen e zjarrëve. Nga i gjithë ky operacion i zhvilluar nga ana efektiveve të shërbimit zjarfikës, kanë mbetur të lënduar 3 punonjës të shërbimit zjarfikës, të cilët ndodhen në spital nën trajtimin e shërbimit spitalor, ndërsa referuar banorëve të këtij pallati nuk raportohet fatmirësisht për persona të lënduar. Pasi në momentin që është vënë edhe vatra e zjarrit, është bërë i mundur edhe evakuimi i të gjithë banorëve. Sara, të falenderoj shumë për këtë lidhje të radhës së bashku për përcjelljen e gjitha informacioneve të fundit lidhur me atë se çfarë ka ndodhur pas ditën e sotme, si është përfshirë nga flakët ky pallat 10 katësh.